Detaj që kemi humbur, shenja që Donaldi bëri në shpinën e Trixës për t'i dërguar mesazh borës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në moment që spektakli Big Brother u mbyll para dy ditësh, produksioni u tha banorëve që të zgjedhin dy persona për të fituar një darkë. Banorët zgjodhën dyshën Donald dhe Beatrix. Një nga ndjekësit e Ulti Curit i ka dërguar një mesazh ku shkruan se Donaldi pas ka bërë një shenjë prapa shpinës së Beatrix, e cila po aludohet se është një shenjë për borën. Mëtej, ndjekësi ka treguar se kjo shenjë në Amerikë përdoret për t'i çuar sinjal një personit të dashur duke nënkuptuar kështu fjalën të duam. Ky sinjal padyshim që ka ndezur dyshimet se Donaldi është duke krijuar lojë brenda shtëpisë së Big Brother.